Ce? Da, știu. Ce mă zic? Ce zic de chestii de alea? Așa. Unde să? Să de ulei, să de ulei în care la cum e. Nu ca problemă. Nu este de la ulei la moșpet. Unde să? Ați putea. Vă ajutăm să iau text. Nu este, ale banii ați foarte. Nu că și atunci ești. Uta, ne është gjithmonë ajo me ndonë gjërat, nëse mund të shkojnë. Normal që mund në ditë dita që dhe dojnë, nëse më diskutojnë e fatë. Në qa? Nga që kam gjërët dita një, që jam e ty këto, edhe më duhet si se boshlëpë. Ke parasysh një loj boshlëpë që të kryojë, që të deleve si... Po i tu jam e zemër, po delë që jo... Po i tijun, jo, po të them për atës. Po bënë e kështu? O, Luis, po të më pyët që a ketë. Pse? Po është. Ce mă zic? Ce zic de chestii de alea? Așa. Unde să? Să de ulei, să de ulei în care la cum e. Nu ca problemă. Nu este de la ulei la moșpet. Unde să? Ați putea. Vă ajutăm să iau text. Nu este, ale banii ați foarte. Nu că și atunci ești. Uita, nu ești gjithmonë ajo me ndonë në gjërat, nëse mund të shkojnë. Normal që mund në ditë dita që dhe dojnë, nëse më diskutojnë e fatë. Në qa? Nga që kam gjërët dita një, që jam e ty këto, edhe më duhet si se boshlëpë. Ke parasysh një loj boshlëpë që të kryojë, që të deleve si... Po i tu jam e zemër, po delë që jo... Po i tijun, jo, po të them për atës. Po bënë e kështu? O, Luis, po të më pyët që a ketë.